Rekordet që i kam n'jetë personal, ka dy raste, njërit ja kom largu 95 kila, e kam dokumentume edhe në kështu të video. 95 kila. Edhe një e kam 80 kila. Do me thonë, 80. e ki poshtë, e, hen e këshyrë ketë me data të caktume, do me thonë, Për ka sa ndodhë. kohë? 95 kila është dikon 16 muj, 16 16 muaj. muj, a ky tjetri 80 kila është dikon 12 muj e diçka. Është e dokumentume në emision, do me thonë, është i përcjellët qa kena bo, kur e kena nisë, që kena bo. Do me thonë 40 kila, 50 kg e kena çdo muj, që kena rezultate, janë gjitha janë postume me afat rekord. Edhe kjo që për foli tash në emision, unë gjithë, edhe kur ta hapi këshillën, edhe kur ta bëj një dokumentim një klientit, e shkruaj me datë sakt, edhe mundona me ja qitë edhe shkronjat ose mesazhet kur na kena folë që pi Snapit ose prej Viberit ose prej Instagramit me data që më konë sa ma bindës të ti. Nuk është puna që na shumë kena punë edhe kena kriju qasi raporte që për shkak të rezultateve, kallzova. Se edhe më konë 10 herë kampion edhe 20 gara me i nuk është pak, po jena shumë të vendos.